Sigurisht se unë e përmena ma herë Shëshninë është një numër i madhë Shëshninë, unë e kam ofër vetës një shok të ngusht ti, i cilë në emën studentave dhe shokëve ti, do të mundohet me morë vetën pak që një dy fjallë me folë, që shtolla për unë si diu, një dy fjallë dhe pas ta jallon fjallën i momit fshatit, Mulla Ibrahim Hutit, i cili do t'ju përshëndet në emën fshatit, në emën të këshillit të bashkisë islame, në emën gjemotit që përfason xhamisë Polatit, edhe me cilën po e përmbyllëm, për shkak të kohës të juve dhe lesh në që. Salam të jema, edhe po dyshim të ajkin e më këthy. Kjo më është një drejk që më fitu me të tjetër, ahireti. Shumë e dhejmëshëm, por njëra se se vdesh Albani, të lëvën mas njëri se qëfar djali u konaj. Në mendimin personal, që shogët që jam këtu, dhe gjithë atyre që s'kanë mujtë më ardhë, ju shprejnë ngushëllime gjithëve për Albani. Allah është për gjeftë me gjenet. Allah është për gjeftë.